Ju përshëndes miq, këtu nga fshati Korçisht. Vim këtu sot për të sillur urime të bukura me rastin e 65 vjetorit të Fredit. Shkojmë në lokalitet. Ta surprizojmë. E nga kusht tjetër, nga shoqëria, të cilët e duan fort. Shkojmë. Përshëndetje, mirë se ju gjej të gjithëve. Unë sot vi të sill urime të bukura për zotin Fred, i cili më thanë që ka 65 vjetorin e tij, daljen në pension dhe ditën e emrit. A do t'i japim një duar trokitje të fortë? Faleminderit. Urime Fredi. Unë kam sjellë disa dhurata dhe dua të të vej pak në mendime. Kush më ka dërguar mua? Shoqëria. E di që ke shoqëri të mrekullueshme. Lumti që e ke. Kam dy balona, zemra, që do të thotë që shoqëria ka në zemër. Edhe jo të gjithë janë në zemër. Bravo për vendin që gjezen të shoqëria, për njeriu e mirë që je. Kam dhe një orkide, po ashtu, dhe një super tortë për të 65 vjetar. Po si fillim, dua të pyes, si ndihesh në këtë moshë? Jo, nga të mirë. Por i në vazhdojsh të punosh patika, por në vendin e pakritmi, të shiosh një pjesë tjetër të jetës, se le të themi që çdo etapë në jetë ka lezetin e vet. Unë po lexoj disa fjalë të bukura drejtuar ty. Gëzuar ditëlindje, gëzuar emri dhe urime për pensionin. Të urojmë edhe shumë vite të lumtura, plot shëndet, buzëqeshje dhe momente të bukura me familjen dhe miqtë. Shumë urime Fred. Edhe në Surpriza Maria bashkohemi me urimin e shoqërisë, të miqve, të familjes tënde, qindra vite gëzosh. Jetë dhe shumë. Ju falenderoj të gjithëve që më dëgjuan, unë po e le mikrofonin dhe po afrohem ti këndojmë këngën e ditëlindjes, ku ka më bukur.
jetën që s'ka shkëtëria, as pati dhe as shtëpi, as argëte, as dori, as nesare pasuri, nuk ka vera që ke ti. E disprețuie de cieli, e disprețe de dia, e de ea trină de tievi, e le prac mă duce de pa. E disprețuie de cieli, e disprețe de dia, e de ea trină de tievi, e le prac mă duce de pa. Răna vila de salvar, dinanzi non tornerà, e mi seguirà, io non ci scaccio io, aspetti e aspetti, aspetti e aspetti, aspettare il passo lì, non capirà c'è che ti.